Prej 25 vitesh, banorët e zonës së Ishkënetës janë të detyruar të bashkëtojnë me kanalin e hapur të ujrave të zeza që përshkon rrugët Azemajdari dhe Ohri. I vetmi investim nga bashkia që drejtohet prej 20 vitesh nga socialistët është indiferenca dhe arresa, ndonëse qytetarët pohojnë që janë taksa pagues të rregullt. Ne si banor kemi një kohë prej 15 edhe 20 ca vjet kusur që banojmë në këtë lagje. Dhe problemi që ndron sepse shteti nuk investon në përfaqësimin për këtë popullsi që punon, jeton dhe paguan taksa për këtë shtet. O kam 94 që vitu, edhe këta lu që i shif një utu, i kemi shtu me lektona, kara që zime të shif një vesi që janë to, vinë, shpesh e vinë i shofin, e masin, gja nuk bëjnë. Ujrat e zeza, në përzije me ujrat e bardha, rrugë të shif një vesi që ashtë bëtu, Më një fjalë ma kesh nuk ka si botu në kretë, se këtu janë bi gjallë mi banorë që jetohet. Kanali i ujrave të zeza ndër vite është zgjeruar duke marrë nga të dy anët e rrugës, e nëse nuk mbyllet, rrezikon që të shkojë deri brenda banesave. Pamjet e filmuara nga kamera Adrianet nuk ka nevojë për koment. Teksa qytetarët tregojnë për situatën alarmante me të cilën përballen prej më shumë se 20 vitesh. Veç këtij segmenti të pambyllur të kanalit, problem mbetet edhe rruga e pashtruar. Në këtë zonë, banorët çdo ditë përballen me vdekje. Jemi në një kancer të vërtetë. Unë jam edhe një mjek veterinar, një mjek që e përfaqësoj në ndjenja edhe në shpirt këtë të keqe që heq kjo popullsi këtu. Po si ne janë të gjitha këto zonë. Dhe është gjuna të vrasë shpirtin dhe jetën e këtij populli. Na nuk kërkojmë punë, zha, po të paktën mos ta dëmtojnë këtu në prizmin e jetësore, rrugë, drita, kanalizime, shto ka një iu. Uju s'pijet tu, uju nuk pijet, na e blejmë ujtë e pishëm. Uju është delë, zha, rrugë, shteja, ne, kanalizime djenë bërë këtu, për faqës zezë. Kjo është popë, dhe këtë një të shi shërë bërë, shërë, presim nga shteti, pos. Nuk po flasë për partishë, po flasë për tukë jetëm ne, të nuk jemi njërës, nuk jemi kafshë. Mbyllja e kanalit është e vetmja shpresë për banorët e kësaj zone, ndërsa kërkesa e tyre përsëritur ka rënë në vesh të shurdhët. Ata deklarojnë se kanë vënë në dieni për këtë problem edhe kryeministrin Edi Rama që nuk ju ka ofruar një zgjidhje. Jemi ankuar si unë edhe shumë e shumë të tjerë njerëz që banojnë në këtë zonë. Unë di që edhe në emigracion njerëzit që banojnë kanë këtu prindrit, kanë shkruar kanë komunikuar me Zotin Rama për këtë çështje. Unë personalisht, para 3-4 ditëve, i kam shkruar. Kam komunikuar në WhatsApp. Me cila ka qenë përgjigja? Dhe përgjigja është dilni mblidhni kanaçes edhe unë kanaçem mbledh thot. Qytetarët i bëjnë apel Bashkisë Durrës, Ministrisë së Mjedisit dhe të Infrastrukturës të ndërhyjnë për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi që është kthyer në një gangren për këtë zonë. Televizioni Adrianet prej vitesh e ka ngritur shqetësimin e tyre, të cilët her pas here janë ngritur edhe në protesta. Ata shprehen se janë të gatshëm të bojkotojnë masivisht votimet nëse bashkia nuk ndërhyjë në këtë zonë, që është vetëm 2.5 kilometra larg nga qendra e qytetit.